باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Lexo me emrin e Zotit tënd, i cili krijoi. E krijoi njeriu nga një droçkë gjaku. Lexo, Zoti yt është bujari më i madh. Cili me anë të penës ja mësoj. Ja mësoj njeriu ato që nuk i dinte. Njeriu shkel çdo cak kur mendon se është i vetë mjaftueshëm. Në të vërtetë, kthimi është e Zotit yt. Dyshim që Allahu ka thënë të vërtetën.